Pej që dol që ky Bedri Hamza, ftyrën si sapun, me më lënë jam, ja kom nisë me lypë se bile kënën mirë. E pse po thu ftyrën sa më me dritë? E, është më dol pej qefi, e pova me stafet. E, u thash PDK-ja, pej, pej UÇK-ja në stafet, s'mu lidhke. E ti shone si dikun, edhe na UÇK-ja i kem do defekte këtu, po që kur më dula. E, po tash zgjedhja atyne, menoj që... Mirë, mirë, ja. veç a din më shesin me anë më thonë që na jemi demek fort krah i luftës, se se një kur gjohë heq, jo, mirë, Bedri Hamza aty. Sipas teje pe kush u dasht me konë tash krye të PDK-s, pas me... Po qetne Sami Lushtakun, a po thuni që jeni UÇK? Qetne Sami Lushtakun, bëne kryetar. Ja be pak i ashpër be bik, po thonë. Pse i ashpër, po ti, po ti ashpërsia dhe na jemi, që ky popull jemi. Po të origjinal. Çka ka nevojë mu, më bo Moska, mu shtihov, më aktru. Na jemi politik. Unë jam politikan real, do më thonë, i kohës edhe pragmatik. Nuk ki nevojë mu më shef, për kurgjo hiç.